Oh televizionistëve, mirë se takohemi në emisionin tonë dhe tuaj duke kërkuar përgjigje. Si zakonisht takohemi këtu për t'ju dhënë përgjigje gjitha pyetjeve që tashmë na kanë arritur në postën tonë elektronike dhe me mua në studio për t'ju dhënë përgjigje gjitha pyetjeve është Hoxha Jon nga Bekir Halimi. Asalamu alaykum o gjendruar dhe mirë se salam wa rahmatullah mirë se jeta. Atëherë un po lexoj pyetjen e parë dhe ju sigurisht me kënaqësi do t'ju përgjigjeni. Inshallah. A ka mundësi thot na shtjeroni diçka rreth edukimit të fëmijëve në Islam? Fëmia vjen thot me në shkollë, mirë, por fatkeqësisht aty nuk ka gjëra që mësojnë për të mirë, nuk ka edukat fetare. Tash thot si të intervenojnë në edukim Islam, duke i thënë atij të rkohen se kjo është haram ose kjo që po e bëjmë nuk është në të mirën tënde. Si na këshilloni ju thot që të edukojmë fëmijët tanë që të kuptojnë drejtë dhe sakt Islamin? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ndol xhelal e paqja dhe bekimi qofshin me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Çështja e njohjes së fesë fillimisht duhet ta bëj këtë hyrje sa për një udhërfyes për çdo musliman, sidomos për këta vëllezër dhe motra shikues të nderuar që parashtrojnë pyetje. Njëra prej formave për ta mësuar fenë është parashtrimi i pyetjeve. Kjo që ata nuk duhet me nguru, as me hezitu me parashtrim pyetje dhe gjithë dhe që i brengos ata dhe që kanë nevoj për ta ditë duhet para shtojnë pyqe. Kështu Allahu Dhul gjelali ka mësuar besimtar dhe ka thonë fes e lu ahle dhe kërin këntu më latë alemon pyet një djetartë nëse nuk dini. Dhe djetartë o gjallartë e kanë për detirë dhe obligim që të japin për gjigje njerëzve kur para shtojnë pyqe me fakte dhe me argumente. Dhe në këtë formë largohon gjera që nuk i dim, largohet i njëranca nga mesion, pa me dije, e cila dije pas të shëndrot në vepra konstruktive, vepra të mira, mënyrë e sakt dhe e denjë e veprimit në rrethin ku jetojmë na, dhe kështu lullëzën dhe zhvillot pozitivisht shëqëria jonë. Këtë desha të themë si një hyrje për të larguar një farlojnë ngurimi që disë herë e paragjitet të këshikuesit tonë dhe hezitojnë të parashojnë pyte, si të mos tani kur me mjetet e zhvilluar të komunikacionit, tani me internet, bile bile edhe anonim, anonimiteti është i, i garantuar, kjo që letë parashrujnë pytje sa ma shumë, se gjithë dhe pytje parashrujnë në djerë nga djetarët, nga hoxalartë, nga misafirët e praneshëm, dhe më thonë këto, e përgjigje të dobeshme për ata dhe për opionën e gjerë. Se për këtë pytjes konkrete që parashtronë shikuesi, puna edukimit të fmiot, në një ambjent ku mënyrën se si a i donë të edukon fmiot në vetë, nuk i ndihmon në rejthi edhe nuk i ndihmon sistemi i shkollimit ku e vijon shkollimin fëmia i vet. Pastaj përmendet një element tjetër, punën e harameve, ndalesave fetare dhe punën e mënyrës se si ti tregon se çka janë ndalesa dhe çka nuk janë. Për çështjen e parë dua ta them se është fakt se edukimi i fëmijëve ton, domethënë bëhet për tre faktorëve kyç. Faktori i parë është shtëpia. Ku prindi është, do thot, ai që ka fjalën kryesore. Faktori i dytë është shkolla. Ku mësuesi arsimtari e ka domethën rolin e rëndësishëm për edukimin dhe arsimimin e fëmijëve. Dhe faktori i tretë është shoqëria, rrethi ku jeton ai. Për këtë shkak është mëse e vërtet sa ajo që ti e ndërton shtëpinë tonë si vlerë edukimi, të fëmija jëtë mund t'i rënohet në shkollë, mund t'i rënohet edhe në jetën e ti në shëqëri. Por, për këtë shkak, do më thonë ti, nëse punon 10% me fëmiju në tanë, e jalen 90% shkollës dhe shëqëris, ti duhet të ashtosh dozën e pjesmarës tënde në hisen e edukimit të fëmiju të tanë dhe duhet vazhdimisht të japish një program ose plan shtes në arsimim dhe dukim si pas normave dhe prizmes fetare. Allahu u fuqe plot në Kur'an për të reguar vlerën që ka e, kujdesi, ose detyren që ka prindi për të kujdesi për fëmjën e vetë, thot oju besimtar, ja ju hëllidhina amenu, ku e në u ahlikum unë nara, oju besimtar, ruan e vetë vetën tuaj dhe familjen tuaj nga zjarëmi gjehenemit, lanë djekës e të cilit janë njerëzit edhe gurt, e kështu më rathë. Andaj, detyrë dhe obligim e krye familjarë që në ka edukimi i vetës dhe edukimi i fëmijëve vetë vet, edukimi i familjes vetë, arsimimi i vetës dhe arsimimi i familjes vetë, se kështu komentatorët e Kur'anit e kanë komentuar pjesën e ajetit kuranor ku Allah thotë ruan e vetvete, do arsimone dhe edukone, arsimone në fenë islame dhe edukone në fenë islame. Që do të thonë do të ketë njeriu di e fetarët të mjaftuashme për të njohë Allahun kryusin e vetë dhe për të adhuruar për të adhuruar atë në formën më të mirë dhe më të saktë dhe gjithashtu dije të nevojshme nga jeta e përditshme ku ai jeton dhe vepron. Dhe kështu ky njeri ka mundësi të bëhet njeri domthon besimtar i dobishëm për rrethën dhe shoqërinë. Gjithashtu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka spikat këtë rëndësi dhe ka thonë kullukum rain wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi se cili pi u është çoban dhe se cili ka më dhon llogari për tufën e vet baba është çoban shtëpinë e vet dhe ai e llogari për tufën e vet do të thonë për antarët e familjes nga këtë dy argumente fetare del në shesh përgjegjësia e madhe që ka prindi për edukimin e fëmijëve të këtu duhet ta them edhe këtë ndodhin raste të ndryshme fatkesisht kur prindi 8 orë apo 10 orë punon për shembull me klient të tij, apo shembull në punën që ai punon. Qoftë si në punë të në administratën shtetnore, qoftë si tregtar në dyqanin e vet apo lokalin e vet, qoftë si menaxher, qoftë do thotë në punë të ndryshme ballafaqohet me njerëz të ndryshëm. Të gjithë urin i buzëqeshur, urin me një disponim të mirë, të këndshëm, u bën muhabet për ta tërhe klientelën, dhe kjo shumë në regullë, dhe është pjesë e veprimit, dhe më thonë, të biznesit dhe ekonomisë. Mirë, po kur vjen shtëpi, i lodhën nga jo, nga i veprimi disponushëm me kolegët, ose me njëzit tjerë, përshka këtë punës dhe biznesit që e bënë, i lodhën atë disponim nuk e gjenë me gruan dhe fmit vet. e vetë. Atë busë që ishe nuk e shojnë gruja dhe fmit e vetë. Edhe, pa më ndoni do më dhonë qëfar që që paradoxin 8 orë, 9 orë, 10 orë i busqeshur, i disponum, vind të shpepia, i mrollur, i mërzitur, i lodhur, i raskapitur, i zhëm pa busqeshe pas një send. Edhe normalisht me automatizëm je përshypje si kurse të më thonë ata nuk janë pik interesi për ty. Ata nuk i ka plon interesi jatë. Edhe dal nga dal fillot kriot një ftohësi në raporte që normalisht është edamshme. Unë e mendoj se po aqë sa u japin kujdes në klientve, do më thonë mështerive, shokve, kolegve, kështë të më rrëdhë, aqë më tepër ebër të më dhonë rëndësif mive tonë, se ata janë do më thonë bebëzaj syri tonë, ata janë do më thonë nësia jonë. Na fundi fundi, gjithë këtë kontribut që e bëjmë, fillojmë e bëjmë për ardhëmëri më të mirë të fëmive tonë. Dhe për këtë shkak du të një kujdes i veçantë. Nëse nuk mund të ambushim pjesën edukimit fetarë në shkollat tona, për shkak të mungesës së njëzve që e njojnë fenë, që ndoshta ka njerëz që e duhen fen, mirë, por nuk e njohin dhe nuk dinë të japin ato mësime dhe udhëzime, apo për shkak se rrethja dhe ambienti domodin kanë një dobësi fetare, ti duhet të bësh plane alternative ose plane shtesë për ta kompenzuar mangësinë që e ka në shoqëri. Dhe për këtë shkak, dhe për këtë breng që sot e parashtron ky ky prind në këtë pyetje, neve kjo na motivon dhe stimulon për ta thonë edhe atë që është thonë na për shumë të vimë tjera, për këtë shkak na duhet të punojmë me rrethin dhe shoqërinë ku me na, që ta njohin fen islam dhe të njohin rregullat e fesë islame dhe të jetojnë sipas tyre, se aq sa më tepër ne shtojmë rrethin e njerëzve që njohin fen islam, aq më lehtë e kemi domethënë fëmijët e tan të ta, jetojnë sipas rregullave dhe edukatës islame. Andaj do të bëhen familje më shumë që fëmijët e tyre dëshirojnë të jetojnë sipas rregullave islame, andaj fëmiu jem do të shoqërohet me fëmijën e një miku tim i cili i ka pikpamjet e mia, edhe ai me të mija, me tretit, me të katërt, kështu që do të jetojmë në një ambient që është shoqëror, mirëpo gjithashtu respekton normat fetare. Derisa domethënë të, të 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 vetëdijsohet populli dhe në arsimin tonë domethënë të, të ketë njerëz që nuk kanë më thonë, pra, pra, para gjukime për punën e fesë islame, nuk janë arogant në, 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 në qëndrimet rigoroze dhe arogante ndaj regullave të fesë islame dhe ndaj atyre që i zbëton ato regulla. Pjesa tjetër e pjotjes puna e harameve. Unë e mendesi nuk është mënyrë pedagogjike që fmive tanë të, të imësejmë dalë këtu në dalë aty. Se kjo e kërion të më thonë fmiju, në më e kërion të këfmija një farloj e, kudesit të tepruar që e streson ato. Në jetën mes, mes kufinjëve. Jo, mënyra ma e mirë, që na duhet, jo vetë në fëmijët e tonë, po të gjithë njerëzit i thrasim në këtë fejë, dhe të përhamësën këtë fejë, është të shpegojmë madhërin e Allahut të Dhe nevojën të madhe që kemi na për Allahu të Dhe se jeta e jonë, nuk ka kuptim në munges të Allahut në zemrat tona, në besimin, besimin dhe i në zemrat tona dhe se mirësit e mëdha që në epë Allahu, e pranuam atë apo e refuzuam atë, e dashtëm atë apo nuk e dashtëm atë. Allahu në e vazhdojnë me dhonë. Në këtë prizmë, dhe këtë formë, formë, në duhet të komunikojnë me fëmijën tonë. Dhe mënë që Allahu tjetë i dashur për fëmijën tonë. Allahu paracet dhe më thonë burimin e mirësive për fëmijën tonë, burimin e begative për fëmijën tonë. Allahu burimi mëshires për fëmijët e tonë e mos fillojmë na me ndalesa, edhe të krijojmë domodin një raport me fëmijët tonë dhe Allahu të krijuesit ton, raport domodin i një e, mbreti të ashpër, të vrazh, Tiran, ku vetëm ndalesat e sjellin si rregullin. Jo. Tek ne domodin muslimanët janë domodin tre parametra kryesor mbi të cilët krijohet raporti i njeriu ndaj Allahut. Raporti i është, no, ose këndi i parë raporti është këndi i dashurisë dhe Allahu të fuqi plot. Këndi i dytë është këndi i shpresës në mëshirën e Allahut edhe kur gabojmë na. Edhe këndi i tretë, me cilën të cilën domodin për mbyllje të rekonshi raporteve, është këndi i frikës nga ndëshkimi i Allahut nëse gabojmë na. Mirë, po kemi kështu në këtë formë nuk duhet ndal vetëm të këndi i frigës, ose friksimi të ati se jo, mëse bën këtë se kjo është haram dhe kanë dëshkim. Po kemi këndin e shpresës dhe kemi këndin e dashurit, apo një simbolik tjetër që kanë përdojt djetartë, kanë thonë se dhe besimi i besimtarit ka shi Allahut, ndë më që ndronë mes dy krahave dhe kokës. Krahu i djaftë është shpresa, krahu i majtë është friga, dhe shpenza, dhe më thonë, në formën e shpenzës, që krahu i djaftë është dashuri shpresa, krahu i majt është friga dhe koka është dashuria. Dhe në këtë formë na duhet të ngrisim edhe edukimin e fëmijëve tonë. Kështu kanë vepruar edhe muslimant e parë dhe janë munduar që në zemët e fmive të, të tyre të mbjellin dhe ashurin dhe Allahut, madhërimin e ti, kujdesin për te, shpresën në të mirët e shumëta që Allahut do të nëjësiel të neve dhe fmive në veçanti, pas taj në fund edhe normalisht të instalot friga, vlera e frigës nga ndëshkimi kur ne gabojmë. Në këtë formë, në mendoj se do të, të kryojmë një, një personalitet konstruktiv, personalitet i cili do të këtë vetë motivim, vetë iniciativ në brendësin e ti, se po e edukuam vetëm se kjo është endaluar dhe kujdes dhe ke frikë, Unë e mendoj se kjo mund të kryon, mund të dikon që të kryon një personalitet të mbyllur, të të kurën vëdvejtën vetë e ti jo personetit cili në mund bën ofanziv një jetën shëqërore me konstruktivitetin dhe pozitivitetin e madhë të ti që e ka. Dhe na, na si popull kemi nevoj shumë të madhe për të kryuar njerës me personetet pozitiv dhe konstruktiv dhe me qasjet e vrushme ka shëndodhive të shëqëriston për të ndryshuar ka ma e mira me mënyra dhe më thonë mënyra, dhe më thonë, të buta, të, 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 qeta, mënyra paqësore, mënyra që, dhe më thonë, me urësit të cilat në i porositë Allahu fuqi plot Dhe du të thejmë edhe këtë për fundë, më për të potencu dhe njëre, ajo që nuk mund t'ja e fëmijës tanë, shëqëria apo shkolla, ne du t'ja kompenzojmë. Andaj, për shemëll punën e, e, mësimit shtes, t'i gjemë arsimtar, pedagog, shtë edukimit shtesë gjithashtu pedagog, psikolog, shtes, mësim besimit fetar, dhe më dhonë hoqë që të amëson të shtëpia, jo të ashtu si kurse na për shemëll, kur kemi nevoj për fëmion tonë që të pëson informatika në kompjuterin, e qëjmë në kurs të kompjuterit, kur do në të amëson anglishtin, e qëjmë në kurs të anglishës, njëtën form të, të qëjmë edhe kurse tjera, që ajë dhe më dhonë të pëjisët, apo spokot, të spakut të shëshrot, si dhe mos të puna e mësim besimit fetar, një hoj i mirfilt i cili din do më thonë metodikën dhe formën e sjeles me fmit dhe ajo që thash do më thonë shëqërimin me familje fetare ku fmit e tyre të i kanë do më thonë mundonë të edukojnë si pas regullave dhe norma fetare dhe kujdesi jo që do t'ja opishti nëse ti ke ko për të marrë me të tjerët në kohën e punës, aq kohë, edhe ma të e për duhet kesh të silesh mirë, bot, afer, do më thonë me fëmiju në tanë, për dhe të krija një raport të afert me te, unë jam i bindu nëse të gjitha problemet që të ndodhin të ardhmen, do të ketë ajë guzim të shpalos para ty, kur e merë guzimin me shpalos problemet para ty, unë e mendoj se e ke hek një problem të madhë general, dhe të gjitha problemet pas e dal nga dal, zgjidhen me lejen dhe përkrajen dhe ndihmen e Allahot fuqiplot. Po gjendruar u rëjtë që të lëshikohet si të knacher, me përgjitë të dhenë nga ju, unë po e lëzaj pëjtë e në vijem. Allahu thot ju shpërblef për punën që po e bëni, jam një motër muslimane dhe si shumë të tjera në Kosovë, thot dhe unë nuk kam përkraje e familës për mbulesen, edhe pse në moshë relativisht të rej kam kërkuar nga familë që të mbulohem, por ata jo që me kanë refuzuar kërkesën për mbules, po me kanë qortuar kënë se unë jam në mbrapa mbetuni dhe islami e shamia, si kur me degradojnë mua si individ. Qëfar me këshilloni thot e bëjnë në situatë të tjilë, pasi përbalem e jo rralher me këta situatë? është e vërtet se një pjesë e vajzave muslimane të cilat dëshirojnë të zbatojnë këtë urdhër fetar, balafaqon me një injërim të madhë nga shëqëria dhe nga familja familje atyre, madhja dhe refuzim, bile-bile, disa rase dhe tortura dhe dhunë. Dhe këtu kemi dy kajet analizës. Kahu, e parë është dhe thot fatkecia në, në kundërthënjen dhe kontradiktën mes asaj që na deklarohemi edhe asaj që e bëjmë. Dhe më dhe na deklarohemi se jemi liberal, se jemi modern dhe se jemi demokrat në pikpame tona, mirë për në momentin kër familje tona shfaqet një dukuri që nuk i përkon mendimit tanë, nuk përshtatër me mendimin tanë, me automatizëm i përdorë të gjitha mekanimet e mundshme, madje edhe dhunën për të ndalë atë dëkuri. Që të regon dhe më dhonë se këtu mungon liberalizmi, mungon demokracia, mungon, mungon dhe më thonë të qenërit modern. Dhe më thjesht e kemi këtë të shprej, kemi sa përsy e faqë, kusë realiteti jonë në brendësin të në akoma ka një farloj dhe thot agresiviteti dhe munges të guzimit për t'i dhonë të drejt edhe tjetët në veprimet dhe mendimet e veta. Në pa, të padyshim se kjo është dukuri negative, do për gjithë shoqërinë tonë. Aq më shumë kur ky qendrim negativ ka të bën me një vepër fetare që deri para pak kohë ka qenë e pranishme në masë të madhe të popullën punë e shamis. Sepse ajo në nënës, ajo babë, që e ndalën vajzën e vetë me mbajtë shamin, nënën e vetë e ka pasë me shami. Edhe baba edhe nënën. Gjyshet e vetë e ka posë me shami edhe të më dhënë të bëtë armik i kulturës e vetë, që më slasë për parimet fetara, se në shtaj nuk, nuk do në të ndimë për te, të bëtë armik i kulturës e vetë, armik i një, i një, një kulturët të nonës dhe gjyshes e vetë, familjes, në më dhënë origjines e familjes e vetë, është me të vërtit një gudzimi e pruar i cili është i damshëm për atë si person, edhe normalisht për rethin në përgjithësi, fatë kësish në uh, shpesh, thonë, në Kosovë, po na ndodh ballafaqohemi me kësi raste ku njerzit edhe pse do të thon pretendojnë se si janë bot demokrat, ala ala jetojnë kone, do të thon monizmit dhe mendimit, do të thon një mendimet ku mendimi tjetër nuk ka hapësirë të shprehet e jo të tolerohet si realitet në vendet ku ata kanë pushtet edhe vendosin. Në familje qoftë ajo në shkollë qoftë ajo në apo në vende të tjera të punës, domethënë nuk e di se pse nga smon në këtë rast e her pas here a thu ban me prapavi a thu janë veprime dhe më thonë sporadike, spontane e, pandu një prapavit zaktuar si do qovë dhe më thonë nuk është mesaj i mirë dhe më thonë për për Kosovën, për popullin tonë, dhe më thonë, dhe ajo të tolerancë që na mburim me të të rëndësën vetarën këtë rast, faktisht, dhe në shështë sa ajo është tolerancë dhe të gjitha fejve tjera, as pak së është tolerancë fest që është shumica e popullit në atë fe spaku deklarativisht. Andaj uh, ata prind do të kenë frikë Zotit në fuqi plot, janë të drejtë. Dhe të janë të kuptim, të kanë kuptim, mirë kuptim për vendimin e vajzës së të, tyre, së tyre fundi fundit fundi është vajza e tyre edhe zakonisht këto vendime për të mbulu vinë për vajzave që janë studente, që ofshën shkollat mesme, apo në fakultete, edhe zakonisht vinë për vajzave që janë të shkëllqyshme në studimet e tyre, e një vajzë e si është e shkëllqyëshme dhe më dhonë në shkollimin e saj, në studimet e veta, dhe më në është inteligent, është intelektuale, vendimarja e saj për këtë qëndrim është nga pjekuria, nuk është indoktrinim, si kurse mundohet dikush ta paraqet, andaj të kenë frikë zotin e tij të drejtë dhe mos u bëjnë dhunë, mos u shtojnë dhunë detyre e të, të bëjnë një tolerant ose domethënë mos u japin hapësi për ta shprehë mendimin e vet. Nëse ky prind mendon të kundërtën se kjo është gabim dhe se është domethënë veprim destruktiv apo negativ, le të debatojnë, le, le ta bind me fakte, me argumente, nëse ka se kjo është gabim, ajo domethënë të të shprehë ë nëpërmes pushtetit si prind e ka në më mos t'jep drejt të shpreja jo mendimin apo vullnetin e saj. Kjo është pjesës, dhe më thonë, të pëndurve të tyre që nuk japin liri, dhe më thonë, për të shprej mendimin apo për të realizu, dhe më thonë, vullnetin e saj. Kësa e vazje, themin, a du të durosh. Du shtë jeshtë durimtare në procesin e zbatimit të regullave fetare. Si dhe mos të vendimit të shamiz mbi kokë, në këtë vend ku fatkesisht një pjesë e madhe dërmuese e nanave, e motrave dhe bijave tona, do më thon, nuk janë të mbuluara me shami. Duke e me mendu se shami është simboli prapa mbeturis, dhe se feja islame, si që është trumpetut kaluarën, është prapa dhe se kush bëhet fetar dhe më thonë betet i prapa falë zotit, do më thonë falë zotit fillimisht, pastaj aktivitetit e shumë të rive në vendin tonë, që janë në për studime në fakultetet të ndryshme, me notat të shkelqyshme, që kanë dhonë dëshmi konkrete se feja islamen nuk është pa përmbeturi. Për kundra zi, feja islamen është feja cilën motivon studimin dhe arsimimin, andaj janë bush fakultetet e Universitetit të Prishtinit dhe Universitetet tjera private me numër të madhë të besimtarve musliman të ri që janë gjithashtu të daluar edhe në studimet edhe shkollimin e tjere. Andaj, kësaj i i themë, që të durimtarën këtë situatë të vështirë ku nuk mund ta kupton rreth dhe shoqëria këtë veprim, këtë guxim të saj dhe kjo abi, edhe pse nuk duhet të e kuptim, nuk nuk duhet të e pranueshme mirë për, për shkak të rrethonave, unë edhe e kuptoj, duhet të them se njerëzit janë armik të asaj që nuk e dinë, nuk e njohin. Njerëzit janë armik të asaj që nuk e dinë, edhe përderisa një pjesë e madhe e popullit dhe qëqërisë tonë nuk ja din vlerën shamis dhe vlerën në më thon, regullave islame në veshën bathje, ata edhe mund të shikojnë me, me një sy dhe thon, të keqë këtë vipin të soj dhe mos të përkrajnë, mos të përfilin të ndalojnë, ma dje dhe më thonë edhe të pengojnë. Dutë ben sabër, sepse kështu ka qenë në rasti dhe më thonë të muslimant e parë, kër janë munduar të zbërtojnë regullat fetarë, kanë pasë tortura, maltretime, pengesa, persekutimi, mi bata kanë qenë durimtar në vendimin dhe qëllimin e vetë. Dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam sallam të regon se besimtari që godetet me fatkesi dhe bën sabër, kjo është mirësi dhe shpërblimet nga Allahu fuqiplot me shpërblime të mëdha. Fundi fundit adhurimi ndaj Allahut dhe zbatimi urdhave të tij dhe largimi prej ndalesave të tij nuk mund të ndodhë në mungesë të sabrit. Fundi fundit dhe fitoreja nga dhënimi vjen me durim, sikur ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam inna man nasru ma sabr, me, me vërtet durimi vjen, vjen me durim. Andaj në veprimi konkret të kësaj vajze muslimane, ka shi që andalojnë shamin, e para është durimi në qëllimin e sa që jetë e mbuluar. E dyta, nëse prindë nuk e len të mbulot konkretisht, ja me shamin nga koka, nuk e len del me shamin, jashtë shta shtëpis. Ajo duhet, dhe të fillon të jep rëndësi të madhe ose më të madhe namazit që është hylla e fesë, e temën e shamis ta lën për debat me prindrit duke debatu her pas herë vazhdimisht se kjo është detyrë fetare dhe obligim ka shej Allahut dhe se ky veprim juaj nuk është pëlqim me vullnetin e Allahut as me rregullat të cilat na sipas të cilat na jetojmë sot domosdoshmë në shoqërinë tonë. E treta të lutet vazhdimisht ditën dhe natën që Allahu t'u zbusë zemrat prindërve, dhe të udhëzon ata në njohjen e rregullave fetare islame dhe të kenë mirë kuptim për veprimin e saj. Dhe pas një kohe, domethënë normalisht duke i rrit mosha vajzës, duke qenë vendimi më shumë në dorën e saj, atëherë do ta kesh shumë lehtë të merr vendimin përfundimtar që ta vendosh Amin pa marr parasysh rreth thonë. Mirpo nuk dëshiroj dhe këtë duhet ta them publikisht që ta dinë të gjithë edhe ata që kanë simpati për rregullat islame dhe ata që kanë antipati për rregullat islame se zbatimi i rregullave islame nuk është shkaktar i krijimit të tensioneve, krizave dhe problemeve në raportet familjare. Nuk është burim i këtyre gjërave. Burim i këtyre gjërave, i tensioneve ndër familje, ndër anëtarët e familjes, krizave në raportet me anëtarët e familjes dhe problemeve në mesin në gjirin familjar vijnë nga mungesa e tolerancës dhe debat dhe frimës se debatit konstruktiv për qështet e saktura për të sile dhe mund bëhet problemi. Prindi mundohet të tregon despotizmin e vetë dhe vendimin e një anshëm arbitrar ka shi vajzës apo djallit vetë, se edhe djend kanë problemet të ndryshme e prindrit në disa regullat tjera fetare, po i riu në nën tjetët dëshirën të demonstron bindjen e forë që kanë parimet fetare, dhe gati shmëri për të flijue edhe me prishet mardhënjëve me prindin për shkak të besnit që këndaj ndaj, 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 ndaj e, raporteve fetare dhe kjo kryon situat të acaruar dhe të tensionuar. unë mendoj se me zbutin e dy palive dhe me gjetin e kompromisit dhe gjuhës së përbashkët të i kalohen dhe në këtë tensione dhe na kemi dëshirë që mos ketë tensione në familje tona të që për indërit të pranojnë me zemërgjërsi i vendimet e fmive të tyre, të gjemë që ofshin, apo vajza, si për veprime fetare, si kur se kanë zemërgjërsi dhe mirë koptim për veprime destruktive negative, për shemull, një prindit fatkecish nuk i pengon nëse djali, apo vajza që fatkecish ndodh, vinë të dehur në gjysme të natës, apo para sabahut, nuk i pengon nëse djali, apo vajza, miren me bigjos dhe komarë, në përmes lojeve të ndryshme, që fëshin atë duke shku në për kazino, apo duke lujt, në më thonë, në për bastoret e ndryshme, nuk i pengon ndoshta nëse merë hashash, apo, në më thonë, zotë i kalon edhe në pijet e ndryshme narkotike, ndoshta dikut i pengon, po dikosh duk, është i pakujdeshëm dhe asaj që ndodhë, apo më slasin për humbjen hum e nderit edhe moralit, në rastet të ndryshme, apo kur vjedh, apo kur mashtron, apo kur bëhet hilegji, nuk i pengojnë këto dukuri negative as sa i pengon për shembull në veprim fetar i fëmijëve vetë. Edhe unë mendoj se kjo tregon pa tregon një anshmërin e prindërave në çastin të e fenomeneve dhe problemeve dhe vetë saj që kjo nuk sjell pasoja të mira për mirëqenien e familjes. Nuk flas për më gjerë. Fundi fundit, nëse dëshirojmë të jemi spaku demokraci pas asaj që na pretendojnë deklarohemi të lejojmë dhëmondjesi la ta ketë do mendimin dhe e, qendrimin e vet, të cilën qendrim dhe mendim mund të hapin për debat dhe për analiza të vazhdueshme, por ose do të thonë këtë vajzë që të ketë sabër, mos ta mos i luhatë të besimi se kjo është vendim i shëndosh, është vendim i saktë, është vendim i duhur, mirë po për nëse përballet me rezistencë të madhe nga prindi dhe do të thonë e dëmton madje do të shkon edhe dhun që ka pasur raste fatkesisht atëherë asaj si përgjësi i bie edhe i mbetet përgjësi e përindit dhe sa jo të bëhat dhe më thonë e plët fëqishme një jetën e saj dhe më thonë që ose kur të akrymë fakultetin, ose kur të punësot, ose kur të martohet, kur të bëhat familjen veti, atër i mërë vendimet në mënyrë dhe më thonë pa nevoj me marë pëlqimin e përindirve në këtë ras, dhe këtë form edhe mundohet të arinjë pëlqimin e kryusit të vetë, duke patur një jetë për të qenë mbuluar dhe të mbulohet vazhdimisht kur i pet rasti me qenë mbuluar dhe nuk krijon tensionin në familje, duke lutur Allahun që të vazhbut zemrat atyre që ata të kuptojnë këtë veprim të saj. Hoje ndëruar këto ishin pyetjet saj për këtë pjesës së parë të këtij emisioni, I kemi edhe disa pyetje, por sigurisht do t'ju përgjigjemi në pjesën e dytë të këtij emisioni. Të ndëruar të lëshikues, ne këtu të ndahemi për pak qaste, por ju vazhdoni që është edhe me te me emisionin ton, sepse ne do të rikëthejemi për ti ju dhe më përgjigji gjitha përgjitjeve që tashma në kanë arritur në postën tonë elektronike. أشرف الأعراب والعجم خير من يمشي على قدم باسط المعروف جامعة صاحب الإحسان والكرم تاج رسل الله قاطبة Selam aleikum të nderuar televizionistë, të, të rikthehemi për të realizuar bashkë pjesën e dytë e këtij emisioni. Hoqë nderuar pyetja radhës është kjo. Thot një televizionistë, un jam një besimtar dhe kam një mbulesë. Domethën jam e mbuluar dhe kam një lloj shenje apo puçurë në kokë, afër trurit të, të mesëm. Thot që nuk kam shumë probleme me të, por kur i krehi flokët më shkakton dhimbje. Pyetja ime është kjo, a lejohet që të operoj këtë dhe nëse po, ë duhet të zgjedh mes një kirurgu apo një kirurgje? sigurisht që kjo pjesë, kjo pyetje ka të bëjë do thot me vlerësimin e mjekut, e ekspertit për këtë lëmi. Kjo moto duhet shkon të shkon tek mjeku ose te mjekja konkretisht. Nëse ka kirurgë mjekë, preferohet me qenë mjekë, kërkohet me qenë mjekë. Nëse s'ka, atëherë edhe një kirurg mjek, domethënë, për të konstatuar nevojën e ndërhyrjes, domethënë, në këtë gjë që e ka në kokën e saj nëse mjek konstaton se s'ka nevoj për ndërhyrje, se s'ka pasojë negative për pranimin e kësaj, nuk duhet të ndërmerr asnjë send. Nëse thonë mjek që jo duhet me ndërhyrje me operacion për të hjekur atë pjesë, domethënë e cila është në advent dhe ka mundësi me pas pasoja në shëndetin e saj, atë duhet të ndërhyjnë. Si rregull duhet ta them këtu në përmjekimin e grave dhe vajzave dhe domethën femrave, është një rregull që kanë përmend dietar muslimanë, se një femër muslimane, kur shkon të mjekohet për pjesë që duhet tjen të jenë të mbuluara të saja, duhet kërkon mjeke muslimane për e, gjën që ajo ka nevojë. Nëse nuk ka mjeke muslimane, për atë lëmi specialiste, për atë lëmi, atë kërkon një mjeke jo muslimane, se të gjithë një femërore. Nëse nuk gjenë mjeke jo muslimane, atër mjekë musliman, nëse s'ka edhe mjekë muslimane, atër mjekë jo musliman. Kjo është kategorizimi, dhe më thonë, mirë po në momentet saktuara, kur janë, dhe më thonë, lëndimet për shemëll emergjente, që ndërhyrja është emergjente, aksident, trafik, ose smundje e papritur, në ato momente dhe është e rezikshme, atër është një regull fetar që të regonë se atë darurat të bidhër në mahadurat, gjatë e dëmëzdoshme, i bënd le të lejuara edhe, edhe ndalesat të fetara, atër nuk shikohë se kush është mjeku, a është mjeke, a është mjek, më rëndësi është tjetë intervenimi i shpetë, sepse nëse më vonot intervenimi, mund të meten pasoja dhe më thonë të rezikshme për shëndetin e saj. Dhe në këtë rast, është vëzirë rastin për të thonë edhe atë, se besimtari e ka për detyrë dhe obligim të mjekohat dhe të kërkon mjekimin kur ka se mundja dhe mos të rinë indiferente dhe këtyre gjërave. Fatë kësishë të knesi popullë shqiptar, i themi kësaj pune i lanë pun do më thonë i neglijëzhojmë i lanë pasdore, dhe i në fillim ato kanë qenë dështë asëmurjet të vogla ose është dashë një ndërhyrje shumë e, si përfaqësora, mirë po pëse kemi lanë në mazdore, e është rritë, është bëhe madhe, dhe ndoshta ta pasaj ma vonë na kushton shumë ma shtrejtë. Ne si besimtarë, si musliman, du të kemi të qartë, se kemi detyrë dhe obligim të kujdesimi për shëndetin tonë sepse njëra për objektivave të shariatit islam, ligjeve islame, të mësimeve islame është që të na ruan neve shëndetin. Dhe shumë dalesa fetare kanë ardhur për të ruajtur shëndetin ton, shëndetin psikofizik. Dhe për këtë shkak edhe ti si musliman apo ti si muslimane ke detyrë të obligim të kujdesesh për shëndetin tënd. Ande kontrollat mjekësore të rregullta nuk duhet të mungojnë në pjesën e jetës tonë të përditshme për të gjitha gjërat që ka nevojë domethën puna e vaksinimeve, puna e kontroleve, ku, puna e vizitave të herë pas me të ordinancave të ndryshme dhe mund specializimeve të ndryshme që ta kemi shënë disa më sepse sa më shëndetshëm që jemi fizikisht, aq më dobishëm jemi për shoqërinë domethën, edhe normalisht, edhe personalisht fitojmë nga dhurimet që i bëjmë kashi Allahut kur jemi me shëndet të mirë, por edhe nga kontributi për të mirën e shoqërisë. Andaj, kësaj motri i themi që nëse mjeku konstaton që ka nevojë për ndërhyrje duhet domethënë të ndërhyhet nëse mjeku thotë jo s'ka nevojë atëherë nuk ka nevojë domethënë ta bën këtë veprim ho gjendëruar tani është koha kur gjithë nxënësit të, si të apo maturantët të festojnë mbrëmjen e maturës dhe pyetja radhës është pikërisht kjo a lejohet të festohet kjo mbrëmje apo jo ë pyetja e radhës është pyetja e ditëve aktuale domethënë dhe, dhe aktualiteteve që ndodhin në këto ditë se ta është një pjesë e madhe të rive tonë që përfundojnë dhe më në shkollat filore dhe ata që përfundojnë në shkollat e mesme se maturantët dhe maturantët e ka një dit apë e ka një natë që dhe një pjesë e madhe të rive me padurime për esim, birem, e mujtë të tëra dhe më thonë e ka në në, në në mendjen e tyre rrotullohet në mendjen e tyre dhe mundohen të gjejnë mënyrën më të mirë si pas tyre, për ta kalu këtë mbromje, se e, e kuptojnë si një mbromje e shëthurën, një mbromje e lirë pa kufi. Dhe për kështë ka këtë du të them disa fjallë, dhe më thonë në disa pikpamje dhe aspekte. E para të gëzohesh suksesit, fetarisht nuk është e ndaluar, madje është e motivuar dhe promovuar. Nëse mbromje e maturës e ka kuptimin, se na i gëzohemi sukseseve që kemi arritë, dijes që e kemi marrë, edukatës që e kemi fitu, kjo pa fetarisht nuk konstesot asë pak. Se është do më mundi, kërkimi dijes, mësimi është vepër e mirë, vepër e kërkuar fetarisht, dhe na kemi nevoj për njërës të ditur, njërës të arsimuar, njërës shkenstar, edhe njërës të edukuar. Mirë po. Ajo pjesa tjetër që ndodhë, është se një pakis ndështë i gëzohet maturës për këshkak, shumica dërmuse, i gëzohet për shkak se në atë mbrëmje ai do të mund të bën atë që s'ka mund të bën asnjëherë më herët. Edhe konsumimi i alkoolit, edhe vallëzimi i djemve dhe vajzave, edhe ngacmimet domethënë e pshore që ndodhin, mos flas për abuzime dhe tejkalimet e normave në raportet mes djemve dhe vajzave që kalojnë në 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 raportet e marrëdhënieve intime, Këto janë probleme që ndodhen. Përdorimi i drogës fatkeqësisht në për shumë mbrëmje të maturës. Edhe ky keq përdorimi i këtij gëzimi dhe i kësaj atmosfere dhe i kësaj mbrëmje padyshim që fetarisht është rrëpsisht i ndaluar. Konsumimi i alkoolit, ngacmimet e pshore, konsumimi i drogave, madje edhe marrëdhëniet intime që fatkeqësisht po ndëgjohen si si rezultate të këtyre domethënë veprimeve janë ato që të mund vetarish kategorisht ndalon dhe normalisht ne si, si besimtar, po edhe si e, shqiptar, du të jemi shumë të kujdeshëm që mos lejojmë që nderi jonë të bia aqë poshtë dhe mos ketë kush e ngritë zërin për të mbrojt dignitetin, për të mbrojt nderin dhe për të mbrojt dhe më thonë moralin e djemve dhe vajzave tona. Një gjithë tjetër që ka simbolik, du t'a theksoj këtu, paramendoni, zakonisht këto tubime dhe këto mbrëmje bën atmosfera të zymta të errta ku ka pak dritë. Sikurse dëshirojmë të themi se këtu është zë, këtu është tubo një send i keq, andaj ne errësojmë që mos shihet. Se zakonisht edhe bilem në gjuhën e simbolikave për shembull kemi rastin më i bardh edhe rastin më i zi. Me rastin e bardh manifestojmë raste domethënë që kanë qenë të dobishme të mira për shoqërinë. Me rastin e zi kemi për qëllim domethën do dhit e qçia dhe të dëmshëm për shoqërinë. Edhe mbrëmja e maturës zakonisht them, ndoshta fillimi është me drita, përpaste, kalonat, vazën, tjetër, drita më po pastaj ku kalon në atë fazën tjetër fikën shumica ditëve vetë të pak dritë edhe sikur se dojmë të themi na me gjuhën e simbolikës ej shikoni këtu janë du bot gjëra të këqija andaj duhet errësirë që mos shihen këto gjëra andaj njerëzit kur kur bëjnë kësi gabime, në mund të gjitha rafshet e qëqëris, mundon më pak drit të ketë ku bëjnë këtë veprime. Bile, bile, edhe mediat kur dëshërën të ndryqojnë dhe një rast, të aferave të ndryshme, dhe më thonë, mundohë dikosh të a zërin dhe mos lejon që, dhe më thon, kjo afer të amë ndryqimin e mjaftuashme dhe shihet qartë prej popullës e që ka ndodhë. Dhe në këtë aspekt, dhe më thon, na i këshilojmë të rritë të, të reja tona, bitë dhe vajzat tona, që pa dyshim janë gjëja më e dashur për ne, janë shtresa më respektuar të këne, janë e, njëzit që më shumë kemi dhe më shurin dhe tyre. Drejtë them personalisht, une objektivi i veprimit dhe mendimit dhe prokomitim janë ata, se ata në ardhëmëria jonë, edhe na aqë sa du të investojmë të këta, aqë të kemi ardhëmërin e mirë dhe të lumë Fundi-fundit edhe ardhëmëria e fmive tonë në mënyrë direkte dhe indirekte në varet prej ardhmërisë së këtyre sot që janë maturanta apo semi maturanta. Dhe investimi te këta është gjë shumë e rëndësishme, për atë shkak na këtyre u themi, do të një, një, gjë shumë e rëndësishme. Gëzohuni për dijen që keni marr. Gëzohuni për edukatën që keni marr. Gëzohuni që keni përfunduar me sukses shkollën e mesme. Dhe këtë gëzim vazhdoni me farëndrim dhe Allahu të fuqiplot për të mirat që ju ka Sepse para mendoni, a do të kishte mundësi të arrin maturën një djalë apo një vajz, po mos shifte? A do të kishte mundësi të arrin maturën një djalë apo një vajz, po mos dëgjonte? A do të kishte mundësi të arrin maturën një djalë apo një vajz, po mos flitte? Apo po të kishte ndonjë handicap tjetër? Mendoj të mira që ti ka thënë Allahu. Begati që ti ka thënë Allahu, në përmes të cilave ti i ke thith i ke absorbuat të dije i ke marr ato shkenca i ke e ke fituar edukat dhe vendos dhe binde vetën, dhe vendos që të vazhdosh rrugën e dijes dhe edukatës të vazhdosh fakultetin të vazhdosh masterin të vazhdosh doktoraturën e të bësh shkencëtar intelektual i dobishëm për rrethën dhe shoqërinë me volumtime shkencore me buzlime shkencore me akademizën të madhë, me një rritë të lartë të shkendësore, me të cilat do të t'jesh dritë dhe ndryqim për brezat që vinë pas. Kështu unë e më se duhet më kuptu kikëzim. Normalisht, më lidhët i me shokët e tu, ajo vajza me shokët e veta, let ullin, let bëjnë më abet, let jenë pak matlira, pa detyra, pa obligime në atë më ramjen, kuptimin e obligimeve të shkollës edhe të lezimit. Mirë po, p që do të thonë edhe fetarisht po edhe kombëtarisht nuk ka vërejtje për to. Nëse na lejojmë kështu që të ndodh në mbrojmën e maturës, të vjen do të thonë shoku i vajzës, të shtëpia jon, të banesa jon, i veshur si të jetë dhëndër, dhe ta merr vajzën ton, e veshur si të jetë nuse, çfarë mesazhi japim ne? Dy familjet. Çfarë mesazhi japim ne? A nuk është kjo simbolik mjaft problematike? E, për këtë shkak, unë jam i vedeshëm se një pjesë e të rive që nga va themi këtë fjallë, ndoshtë edhe nuk nga kuptojnë. Mirë po të nderuar dhe të dashur ju maturantë. Do ta kaloni këtë mbrëmje. Si do ta vendosni ju vet fundi fundit e jona është na të këshillojmë. Ju vet do ta vendosni. Mirë po, ti jeni të bindur se do të takohemi na nëse Allahu na jep ymer përsëri. Në, në, për në takime të ndryshme, qoftë nëpërmes ekraneve televizive, apo në përmes internetit, apo në përmes, dejave konkrete dhe direkte. Dhe do të bisedojmë, dhe do të shojmë se ata që kanë respektu këtë këshil, e kanë patur ma mirë, apo ata që nuk e kanë respektu këtë këshil, e kanë patur ma mirë. Dhe kush që ka humbë dhe kush që ka fitu, me këtë mbramje, në këtë mbramje, sa e sa njërës kanë humbë dherë në tyre dhe faqë në tyre dhe faqë e balsin në tyre, me gabime që ka më këtë mbramje, dhe sa sa njërës do thot kanë fituar nderin dhe faqe parasin duke i respektu mësimet, këshillat dhe porositë e Allahut fuqi plot. Andaj tema është mjaft delikate, vendimi është mjaft i vështirë, është shumë vështirë në një ambient ku shumica dhe se dëshiron ta feston atë ti të, të largosh është shumë vështirë, po unë e mendoj se edhe në këtë drejtim duhet obligim me kanë muslimanët e vendit ku jetojnë që të ndihmojnë të rive dhe të rejave të bëjnë manifestime dhe gëzime të cilat nuk vijnë ndesh me mësimet dhe rregullat e të madhit Zot, të cilat rregullat dhe mësimet i ka dhënë për të mirën dhe interesin tonë. Po që ndëruar Allah ju shpërblef për gjitha përgjigjet, po e lidzojmë pyjtja në vijem. Pse mëslimane, thot një të lishikues janë të prapambetur në kohën bashkohore, e kam për qëllim, thot, se fatkesish në shumë vende muslimane ka luftra, probleme dhe një kosisht vuajtje. Nëse islami është feja sak dhe mëslimane janë në rrug të vërdet, atër pse ata balafacion me këso luftra probleme për derisa të tjera vende, janë vazhdimisht në përparim dhe u dhe heqim të me thonë pytje shumë, shumë E, përshkimi rarti asaj që ndodhë, fatkeci si, e madhe është ajo që na nashojmë, është e vërtet se media tani dhe të i kemi vazhdimisht në kontakt të gjitha ato që ndodhin, është e vërtet se lajme të kryesore që na vinë nga një piesë e botës islami, janë lajme të luftrave, të vrasjeve, të gjakderdhjes, të shpërthimeve, të bombave, të granatimeve, të platshkitjeve, të shkatrimeve, të shembjeve, të flakave, të djegjeve, Uh, kjo është e vërtet fatkesisht, pse ndodhë kjo? A ndodhë për shkak të fes, apo ndodhë për shkak se s'ka fej? Thot, përgjigja është se një sërë, një tërësi e madhe, një sasi e madhe e këture probleme ndodhë për shkak të mungesës së fes. Ku? Në dy shtresa kryesore. Në disa vende fatkesisht mungon të shtresa u theqese, mungon feja, dhe ata nuk u dhiqen nga parimi i fes në menaxhimin dhe qeverisjen e popullit të vet. Dhe janë ndikim dhe, dhe janë në ndikim të politikave të ndryshme të perëndimit apo të lindjes. Dhe një pjesë e përgjithësisë është e popullit që edhe ata një pjesë e tyre të kanë braktis fen dhe rregullat e fes dhe veprojnë sipas mendjeve të tyre të dhe sjellin si këto kobe dhe këto fatkesira tek muslimanët. Kjo duke ashtuar kësaj se në përëndim shohim në një mirëqenje ekonomike, sociale. Mirë për atje ka probleme, probleme që nga natyra tjetë, ndo atje nuk shohim në vrasje, bombardime, ama ne atje shohim shojmë vetë vrasje të shumë të. Për shemëll, atje shohim vrasje në sekundë, për shemëll në Amerikë ndodhin gjithë do sekundë nga një vrasje, nga keqë përdurimi i lirisë, për njerëzve që u mungon besimi në Allahun fuqiplot dhe besimi në ditën e ringjalljes kur nëse ikti pushtetit të dunjos dhe gjykatave të dunjos nuk mund të ikish gjykatës sa Allahut fuqiplot. Para mendo arritja e njerëzve në atë stadium që të sjellin ligje për të drejtë për vetvrasje. Bile bile një ditë në mëngjes bisedoheshim me një shqiptar që jeton në Zvicër, po më tregon se aty lere që është dhonë e drejta për vetë vrasje, po plus janë themelu në dërmarje, parë korporata, firma, që vinë dhe të ndihmojnë në procesin e përgatitës për vetë Vinë, për shemë, në tavanin tanë të ndihmojnë të vëndësh kukën, ku të vëndësh litarin, të binë atë shkallët e vogla, ku të do të hipesh për të lidhë në litar, edhe pastaj e marin haku në tyra dhe ecin. Para më ku kam një njërju, Dhe më të ndihmoj një gjithet në vetëvrasje, në humbje e sojit njërzor, pa të cilin dhe më thonë, ka kësi probleme. Dhe më thonë, degjënrimi moral, shkatrimi i familjes, po shumë, mungese e raporteve të ngrohta familjare mes nanës edhe djalit, mes nanës edhe vajzës, mes babës edhe vajzës, mes babës edhe, vajzës, mes babës edhe djalit, mes burit edhe grus, e mëslarësim për ma gjërë. Të gjithë ata që e të imperendim, e thënë këtë fjalë se nuk ka raporte familjare aty. Se cili dhe më është i panvarur nga tjetëri. Edhe këtë endimon edhe sistemi ekonomik që e ka ndërtu atë atje, se cili ka pago në vetë, se cili ka konto në vetë, Burri nuk e din se sa parë ka gruaja në kontën e vet, gruaja nuk e din se sa parë ka burri në kontën e vet. Djali nuk e din se sa ka prindi në kontën e vet, prindi nuk e din se sa ka djali në kontën e vet. Secili jeton jetë pa varrur. Merr banesën e vet, në nga institucionet shtetënore që janë aty, jetojnë kësish jetë pavar. Edhe këto janë probleme. Mirë, bëjnë këto probleme të mbuluara që nuk shihen në shikim të parë, pastaj mediat tona nuk i tregojnë këto raste. E tregojnë vetëm raste që ndodhin në atje. Kto është i përkat problemi, domo ka probleme botë islame që është e vërtet, po ka probleme edhe në perëndim. Për shembull Suedia që si shtet me, me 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 status social më të lartin në botë, me të ardhurat domethënë personale më të larta në botë, është gjithashtu vendi me përqindje më të lartë të vetvrasjeve. E tani edhe kjo është problem, pse ndodh ajo? Kur ti ke gjendjen ekonomike të mirë, baneski, karki, punki, para ki, pushim ki, përsëri vetvritesh, pse ndodh kjo? Do të ka dhatë probleme. Mirë, po neve fundi fundit është e drejtë edhe dikush na thot po fund ti çka mërzitesh për tjert, ose qka të ose çka hyn tek problemet e tjera dhe shikoj problemet e tua, është e vërtetë. Mirë, po këtë ne e ka treguar neve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se do të ketë trazira, do të ketë telashe, do të ketë vrasje, do të ketë dhe më thonë probleme, dhe i risa njëzit nuk i këthejnë fes. Dhe po të ishin muslimanët besimtarë si duhet, të devot shëmë në zbatimin e regullave të fes, ata do të ishin, pikës pari shtetet me mirë kuptim me zvete, jo të përqara me zvete, nëse së të thejme që do të ishin një shtet, po s'pako një, dhe më thonë, një union i shteteve që kënë në strategji dhe veprimet e përbashkëta. E dyta do të ishte ndarja e thesareve dhe të resurseve dhe pasurive natyrore që ka dhënë Allahu të ndarën në mjë të barabartë mes banorëve të shteteve ku i kanë ato pasuri. E treta do të kishte drejtësi mes vetëve dhe ndaj tjerëve. Do të kishte motivim të zhvillimit shkencor, do të kishte zhvillim civilizues gjithashtu, fatkesisht në munges të këtyre dhe në penges pastaj të tentativave të sinqerta nga qarqet e ndryshme për të arritur deri te një zhvillim i mirëfillt, këto kanë ka ndikuar që domosdoshmë musliman mos jam në këtë gjendje. Për ta ilustruar me një shembull më konkret, më të prekshëm, na themi për shembull Hoxhallart se djemt dhe vajzat tona të vendit tonë, të popullit tonë duhet shkollohen. Mirë po, edhe e shkollim duhet të ndodhë një si pas normave dhe regullave që ne kam su i madhje zatë. Dhe njëzit një vajzë me, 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 u shkollua. Në procesin e shkollimit saj, vjen dikosh dhe i thotë të s'ki drejt me orë me shkollu me shami. Dhe më thonë, kush po të nëton të lejon, kush po kush po të nëton të len këtë vajzë ose këtë pjesë të po të, ton, të parë si muar të prapambetur. Dikuj që i pengon, dhe më thonë, vetë dhja fetare islame, e asaj vajzër, apo atë djali të ri. me këtë du të themë se dikush, ndo shta, edhe mundohet të pengon një zhvillim normal të një vetë dhja fetare fundi-fundit, ose se cili për neve fetarisht, ka drejt me zgjedh dhe me vendos. Do të jetë besimtar i devotshëm apo nuk do të jetë besimtar i devotshëm? Do të jetë besimtar apo nuk do të jetë hiç besimtar, do të jetë ateist. Është puna jote, mirë po. Nëse unë nuk ndërhyj në besimin tan, dhe s'kam drejt me ndërhyj përveç se me bisedu, me debatu, me të thirr në fen time, që besoj që është e vërtetë dhe ka fakte për të. Gjithashtu ti s'ke drejt me mandalu mu zbatimin e rregullave të fesë time. Mi po përdesa ka çështje që u pengon një gjë të tillë e marrin një iniciativë dhe ndërhyrje të. Për një shembull shumë të thjesht, para mendo po të kishte iniciativë pak më të madhe apo më fort, të fortë, do të ndërhynte dikush me forcën e dhunës dhe me ndërhyrje shtarake me for, forma të tjera me bllokadë ekonomike për ta stagnuar në veprim të tillë. Andaj, domthonë, një pjesë e fajit është subjektiv tek muslimanët sepse ata i kanë braktisë mësimet e fesë dhe detyrat dhe, dhe obligimet që kanë ka shi Allahu të fuqi dhe një pjesë është objektive vijnë nga rrethona të cilat domthonë gjendet sot bota. Po, po gjenderuar këto edhe është fundi këti emisionit, unë emër të të li ju falim drej për gjitha për gjithjet e dhena dhe pa dyshim për prezencen tuaj. uaj. Ishtë ndërë që ju kishëm në studio. Zotë i është për edhe juve, zotë i është për lefte edhe shikuezve që parashën është në zotë i e ma dhe lusim vazhdimisht në epë në fjallë dhe vepra, dhe vazhdimisht në bënd të sak në përgjigjet tona, dhe lusim Allahun që përgjigjet tona tjenë të dobishme për ata që indegjojnë. Të dashur të rishikues, ne këtu të të ndahemi, bashkë të akojemi, javën që të të vjenë. Dere atëherë, ju lene për kujdesit e Allahot, e sërëmu alikum. Oh,